vjedh parat publike, vjedh fondet publike për të bler vota. Thën këtë pa diskutim, do duhet shëmbet ky model. Nëse duam të kemi një proces zgjedhor normal, nëse duam të kemi një proces zgjedhor ku ne shkojmë dhe garojmë me një program. E kuptoj pra. Dhe nuk garojmë me një ofertë ekonomike, pra japim 50 euro, 100 apo 200 për votë. E kuptoj të gjitha denoncimet tuaja që ndrojnë dhe nëse deri do të thënë do të shkojmë, do hym në fushatë ditën e zgjedhjeve pa arritur dot ta çmontoni këtë që thoni. Do hyni në zgjedhje dhe do ta njihni rezultatin se u mund të hyni në zgjedhje. E kemi në statut thoni, e kemi vendosur në kuvend, por nuk njohim rezultatin e zgjedhjeve dhe pra e keni menduar se hap pas hapi do shkohet drejt kësaj. Në nëse momentin, do të vazhdohet kështu. Pra, që të jemi edhe zyrtar, në momentin që ne kemi një rezolutë në cilën dënohet bojkoti i zgjedhjeve dhe pamundsohet bojkoti i zgjedhjeve nga ana e Partisë Demokratike, kjo është e padiskutueshme që ne do të marrim pjesë në zgjedhje dhe do të futemi në çdo proces zgjedhor. Po pa diskutim nuk mund të ketë zgjedhje normale, nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe zgjedhje që nuk kontestohen nga asnjëra palë, pra jo vetëm PD-ja, po asnjë forcë tjetër opozitare apo dhe majoranca, nëse doni, nuk mundet që ne të ecim me këtë model. Është një model që nuk i shërben qytetarit shqiptar. Është një model i cili ka rrëzuar sot programin ekonomik. Është një model i cili për herë të katërt tenton kryeministri aktual të futet në zgjedhje pa program. Ka ardhur në kryet qeveris me timon, me tepsi, me kusi, me talava, pa asnjë premtim të mbajtur. Mbani mend shumë mirë qytetarët shqiptar mbajnë mend shëndetësim falas dhe legalizimet falas të parealizuara dhe dy premtime madhore atëre që qytetarët shqiptar mbasi u gënyen, u premtuan 300.000 vende pune të reja, janë larguar 1 milion shqiptar në 10 vite. Dhe jo, vetëm që ta kuptojmë, domethënë thelbin, dhe duke qenë se është vrarë mekanizmi i zgjedhjeve normale në këtë vend, të lira dhe të ndershme. Sot ne flasim se sa blihet vota në fshat, në qytet, në qendër apo diku tjetër. Një akuzë që ju vjen nga brenda opozitës, ju keni bërë marrëveshje me Edi Ramën për kodin zgjedhor, listat jo të hapura që kërkoheshin nga Dashej dhe nga një grup tjetër që do të bëjë një grup tjetër parlamentar. Si Zoti Shej është i lirë në zgjedhjen e tij politike, në aksionin e tij politik dhe ka drejtën e tij të kërkojë çfarë do lloj modeli që ai kërkon. Unë personalisht si Belind e kam thënë më përpara, unë kam qenë dhe vijoj të mbetem vetë fans shumë i fort i sistemit majoritar, ku kandidatët garojnë kokë në kokë përballë kundërshtarit politik, por kjo ka qenë një vendimarrje e cila ka ardhur si nevojë e zgjidhjes ngërçit që ka qenë për sa i përket reformës zgjedhore. Nuk kemi të bëjmë me lista 100% të hapura, por kemi të bëjmë me lista 1/3 të përcaktuara dhe 2/3 të hapura. Partia Demokratike pikërisht për ta zgjidhur dhe këtë ngërç që ka ndodhur me kodin zgjedhor, ka mekanizmin e primareve për të përcaktuar edhe ajo deputetët e saj. Dhe kemi bërë publike dhe marrëveshje me PS-n në tryezë për kodin? Me PS-n nuk ka asnjë marrëveshje, nuk ka për të patur marrëveshje dhe ka ikur koha e marrëveshjeve me Partinë Socialiste. Në drejtimin e Zotit Berisha ju garantoj që nuk ka asnjë marrëveshje me Partinë Socialiste dhe nuk mund të ketë. Dhe mjafton fakti që Zoti Berisha sot vijon tjetër për ditën e 250 në arrest shtëpie, i izoluar, pa fakte, pa prova, pa akuzë, nga një organ akuze, tërësisht në kontrollin e kryeministrit. Për të kuptuar që gjitha këto janë spin-offe të qeverisë, të mediave të paguara nga inkasatorët për të hequr opinionin publik, për ta çorientuar opinionin publik, për të hequr vëmendjen nga problemet reale që ka vendi. Bashkë përbën, çfarë është Basha tani politikisht për ju? Se kam identitet të tij. As e di fare, as nuk e ndjek aksionin e tij, as nuk di të them. Nuk dua të harxojmë kohë, mbetemi ke aksioni politik, mbetemi ke PD-ja, mbetemi ke opozita. Për çështjet e qeverisë mund të pyesni funksionarët e qeverisë. Një koalicion. Për çështje qeverisë, pse është pjesë e qeverisë Basha? Dikur ka qenë ministër shteti për opozitën, patjetër, Edi Ramës. Tentativë vion, po. Unë dëgjoj është Taulan Balla tani. Për opozitën. A, për opozitën. Taulan është për marrëdhëniet me parlamentin. Marrëdhëniet me parlamentin. Për marrëdhëniet me parlamentin dhe shumë shpejt, me sa duket, me probleme me ligjin. E di mirë, e di Zoti Balla më mirë se ne. Po. Probleme me ligjin ju do të thoni spak, probleme me dosje, me përgjime, me lëshime nga kryeministri, se kryeministri jon e ka metodë këtë, fillimisht të promovon, pastaj të lëshon, pastaj të merr sërish në mbrojtje, pastaj të çon në burg. Kështu që duke ndjekur dhe karrierën e Zotit Tahiri, që ka qenë një nga njerëzit më të pushtetshëm pas Zotit Rama në rilindje, duke parë se si po shkon karriera politike e Zotit Veliaj, edhe Zoti Balla nuk mund të jetë përjashtim i këtij rregulli. Ka emra të tjerë që mendon Arben Ameta një lloj mund t'i japi nga eksperjenca e tij që ka qenë një nga njerëzit më të afërt pranë Edi Ramës, kështu që të cilët janë ende në i takon Zotit Balla të ndjek të njëjtën linjë karriere të dikur njerëzve të më të afërt Edi Ramës. Spaku,
në opinionin tuaj, në dijenin tuaj, në informacionin tuaj, do të ketë lëvizje këtë periudhë? Me sa jam informuar, në ditët e fundit, ka padur një vizit në Bashkinë e Tiranës, ku janë zbatuar disa kërkesat lëna dhe disa porosit lëna nga gjykata e posaçme apelit në raport me dosjen 5D dhe dosjen e senatorit Tiranës, ku ka patur një sërë sekuestrimesh të dosjeve të tjera që janë të përfshira në këto dy skandale, por unë nuk e se kam informacion se qarë bën spaku apo qarë dhe nuk mundet të aludoj dhe nuk mundet të spinolajme. Unë vijoj të bëj denoncime, vijoj të qoj dokumentat reja, vijoj të nxjerr fakte dhe prova dhe sfidoj këdo që pretendon ndryshe të më padis në gjykat për shpifje, si që e bën disa tjerë që sot janë prapa hekurave, dhe unë vjoj të bëjt detyren time si funksionar i opozitës, si funksionar publik, në mbrojtjet interesit publik, duke bërë denoncime me dokumentat dhe me letra, në mbrojtjet qyvetarve dhe interesit publik. E qartë. Mirë, ne do të kemi natyrisht rast që të flasim, ndoshta në një hapësirë të dedikuar për denoncime tuaja, por natyrisht edhe për politikën. Me shumë kënaqësi. Shumë që ishit në studio, isha me zotin Belind Këlliçi, tashmë është drejtues politik i qarku Tiranës për Partinë Demokratike. Ne bashkë do ndajemi këtu, takohemi nesër në orën 19:00. Mirupafshim.